e kisha apo se kisha mbështetjen e zotit drejtuesit politik Gazmend Bardhi. Bardhi. Zoti Bardhi nuk është se hyn në rangun e politikanëve që kanë përvojë të madhe fushatore. Ishte sfidë për të në fakt. Po, ishte sfida e parë dhe unë jam gjithmonë i përmbajtur të ngarkoj faje që vine për shkak të mungesës së eksperiencave. Por ndoshta situatat u krijuan edhe për shkak të mënyrës se si u transformua kodi zgjedhor në një përcaktim pa përcaktim, me një list edhe të hapur dhe të mbyllur. Dhe kjo krijoi një lloj kakofonie në mënyrën si duhet komportoheshin deputetët e veçantë në zonat e tyre apo deputetët që konsideroheshin jo fitues. Dhe normal që përgjatë fushatës krijon edhe raporte jo drejta, por që nuk janë baze gjykimeve të forta politike dhe nuk janë tregues të asaj marrëdhënie politike që ka ekzistuar dhe ekziston brenda Partisë Demokratike. A e bëni ju përgjegjës zotin Bardhi njësoj si Berisha përgjegjësi politike lidhur me ngjarjen e fundit të fushatës në Elbasan? Përgjegjësia zakonisht në rastet kur ka pasojë duhet parë në mënyrë ekuivalente, si agravohet situata, si ne sillemi ndaj atmosferës zgjedhore dhe çdo gabim i yni në agravimin e situatës ndikon në një lloj pasoje të mëpasme. Dhe përgjegjësia në këtë rast është e fokusuar tek drejtuesi kryesor. Normal që në pjesën e drejtimit, përgjegjësia e agravimit situatës i kalon atij si drejtues i qarkut në këtë rast. Dhe këtu nuk është bërja një akuze për hir të betejës personale apo të brendshme që është bërë, por është për hir të një realiteti politik që ka ndodhur, realitet politik që lidhet jo vetëm atë që ndodhi në momentin fatkeq, por dhe në momentin post-zgjedhor. Pikpyetjet e mia janë pse situata nuk u zbardh, pse situata nuk u faktua, pse situata nuk u trystua akoma më shumë, pse këto fakte nuk u morën dhe nuk u përdorën që ne të kishim një raport akoma më kritik të OSBE Odirit. Dhe të gjitha këto pastaj shkojnë si përgjegjësi e drejtuesit politik, sepse ne vërtet themi që përgjegjësia duket personale, por në organizatë politike nuk është kaq personale. Në radhë parë, ajo ka valencat e veta si pas hierarkisë. Ai që ka përgjegjësi më të madhe, në rastin e ndodhjes tilla, nuk mund shmanget dhe ai ka përgjegjësi më të madhe. Si në rast të arritjes suksesit, kishte bërë një betejë më të fortë mbrapa si, për zbardhjen më të fortë si dhe sepse jo, ne jemi vetëm po, para pak ditëve kemi fort, një akuzë ndaj dy drejtuesve dhe denoncimet të ishin të vazhdueshme konkrete dhe për forcat e policisë dhe për rastet e grupeve caktuara dhe për gjatë fushatës elektorale në Elbasan.